Përshëndetje të dashur nxënës. Po vijoj përsëri me mësimin në kushtet e shtëpisë. Fusha gjuhë dhe komunikim. Lënda gjuhë shqipe. Tema: Dhelpra dhe Leleku. Rezultatet e të nxënit. Lexon tekstin sipas loleve. U përgjigjet pyetjeve rreth përmbajtjes së pjesës. Tregon shkurtimisht përmbajtjen e pjesës. Shpreh përjetimet dhe emocionet që kanë shoqëruar gjatë dëgjimit. Përshkruan dhelprën. Situata të nxënë, diskutim rreth pjesës teatrale. Fjalë kyçe, dhelpra, Leleku, skenë, teatr, kukullash, aktore, imito. Lidhja me fushat e tjera, shoqëria dhe mjedisi, arte, tik. A keni lexuar ndonjëherë pjesë teatrore? Çfarë ju vjen në mendje kur themi pjesë teatrore? Pjesë teatrore, pra pjesë teatrale që interpretohet para publikut. Aktorët vishin në kostume të posaçme. Fjale që shkëmbejnë aktorët quhen batuta, pjesa ndahet në akte, ngjarja luhet në skena. A ke qenë ndonjëherë në teatrin e kukullave? Cilën pjesë teatrore ke parë? Nëse ke qenë, mundohu të na tregosh për personazhet, skenën, zërin e aktorëve dhe muzikën që shoqëronte ngjarjen. Shikoni me kujdes në foto pra ku kemi teatrin e kukullave që ndodhet në qendër të Tiranës. Më poshtë kemi dhe një pjesë teatrore. A i keni dëgjuar pjesën teatrore Dhelpra dhe Leleku? Çfarë keni përjetuar gjatë dëgjimit? Ne do ta lexojmë përsëri për ata që nuk e kanë dëgjuar. Dhelpra dhe Leleku bën miq. Një ditë Dhelpra e ftoi mikun e saj për një drekë. Leleku e priti me kënaqësi ftesën. Akoma nuk kishte arritur në shtëpinë e Dhelprës, kur ndjeu aromën e gjellëve që e prisnin, dhelpra e priti me shumë dashuri. Erdhi koha e bukës. Dhelpra solli një tabaka të madhe dhe sprazi në të supën e mrekullueshme që kishte gatuar. "Urdhëro, miku im," i tha dhelpra. U përpoq Leleku të shijonte diçka për më kot. Dhelpra me gjuhë e përlau me një frymë supën e shishme. Leleku heshti. Kur po ndaheshin, ju lut dhelprës t'i kthente të vizitën. Edhe dhelpra e ndjeun nga larg erën e gjellës së shishme. U përpoq ta merrte me mend se me çfarë ishte përgatitur për t'a gëzuar miku i saj. Edhe Leleku e priti me dashuri e mirësjellje. Erdhi koha për të ngrënë. Leleku solli një poçe me gryk të ngushtë ku mund të futej vetëm sqepi i gjatë i një leleku. Leleku ju lut dhelprës të hante. Dhelpra i tha se kishte ngrënë, ndërsa e shikonte me dëshpërim Lelekun, që nuk e nxirrte sqepin nga gryka e hollë poqes së tij. E kuptoi se kishte marrë si shpërblim të njëjtën monedhë që kishte dhënë pak kohë më parë. Pra kjo pjesë është një fabul. Ju do ta lexoni me njën nga pjesëtarët e familjes duke luajtur atë në role. Cilat personazhe shfaqen në këtë pjesë teatrore? Dhelpra dhe Leleku. Sa akte ka kjo pjesë teatrore? Pra ka 2 akte. Sa skena ka se cili akt? Akti par ka 3 skena, tërsa akti 2 ka 2 skena. Ju do të përgjigjeni të gjitha pyetjeve rreth përmbajtjes. Do të tregoni ngjarjen duke ilustruar me hollësim nga teksti. Do të dalloni hyrjen, zhvillimin dhe mbylljen e pjesës teatrore. Kujtojmë që hyrja shënon fillimin e historisë, na një me personazhet, vendin dhe kohën e zhvillimit të ngjarjes. Zhvillimi na një me vazhdimin e ngjarjes, tërsa mbyllja si ka përfunduar historia. Detyrë, vizato dhe përshkruaj dhelprën, pra si që kemi mësuar dhe në shkollë të ndajmë fletën për gjysmë, dhe në njërën pjesë vizatojmë dhelprën, në anën tjetër do të bëjmë përshkrimin. Punë të mbarë.